Tregon Ubejdullah ibn Ebi Rafi, i cili ka qenë sekretari Aliut radiallahu, dhe të kam dëgju Aliun radiallahu duke thonë, në dërgaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mu edhe Zubejd ibn Awamin edhe Mikdadin ridvanullahi alaihi majmain, e na tha, shkoni deri te kopshti i Bukhakh, një vend i caktuar. Aty është një grua e ka një letër me vete. Merr në atë letrën edhe ma bëni mu. Shkoni, kjo është informat që thu të klasifikume në gjurë moderne. Normalisht këtë informat klasifikume se ka pas askush, ama e kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse ati e tërgoj Allahu dhul gjelal. E i tha Aliut, Zubejt edhe Mikdadit, shkoni filan vendin, e është një grua aty, e ka një letër me vete, merja një letër ma bini mua. Edhe thot Aliut, radhën u nisëm, edhe shkum. Ku erdhëm të veni, e taku ma gruën, e kapëm, realisht, sa ishte të shku të ecë për Meke, për Medinës, e kapëm edhe i tham, qitë e letërën. Sahabët s'kan dyshu na që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha qitë e letërën, tha s'kam letër. Tha po e qetë letërën, a po mali masa tjera. Kër ju kërsnun, aja e nxjerë letërën, e kështë pasë më shef letërën në bistekat e saja. E ka shtim rena flokëve në bistekat letërën, e morën letërën dhe asollën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur e hapi letën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po tha Pihati ibn Abi Belta, njëri prej sahabeve të Medinës, letër dhetuar Paris Kurishite. Duke i dhënë informata atyve se së shpejti ka mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sulmu Mekën andaj merrni masa. Ishte spionim. Ishte, do thot, sabotim. Ishte tradhti. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Hatib ibn Abi Belta radiallahu anhu. E i tha, ja Hatib, qka është kjo letër? Që shka mundësi ti me na tradhtu? Me përhap sekretin ton, me qitë Mekë me qu. Tha, ja Resulallah, pasha Allahun, se kam shkujt këtë letër se nuk e duhi Islamin. Se kam shkujt këtë letër se jam bo mërtet. Se kam shkruar këtë letër se ata i duhet ma shumë se ty edhe Islamin dhe musliman. Mirë po, unë e se jam konë, tha, i Mekës. Jam konë ardhacak në Mekë. E një familje është kujdes shumë për mu. E më ka respektu, e më ka nderu. E mendojësha, ka mendu kjo. E mendojësha se e kam detyrë obligim me informu që të marrin masa për të rujtë. Jo me përhap lajmin sekretin e muslimanve. Në dhëtë e ka kuptu një situatë gabimisht. Ka mendu se nëse informon atë familjen që është kujdes për te, ata kanë me marrë masa, kanë me largu për Mekës, sëse kanë me mshef pasurin kryesore, të mbrohen nga sulmi që të bëhet Mekës. Ajo qëllimi mi ka du këtë Mekelive që ata mu përgatit me luftu kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E përfundoi dëshmin e vetë i akuzuari. Unë ngrit njëri petrimave të islamit, kure pasë që shfarë të zeze ka bo këtë njëri, tha, daani adhrim, unë nuk ahuja Rasulallah, o i dërgu një Zotit, tha, më leta sot si punën me këtë thafthar, me këtë njëri që ka bo këtë punë. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo. Tha, sepse ky Hatib ibn Abi Belta ishte pjesëmarrës në betejën e Bedrit. E Allahu masi u përfundu betejë e Bedrit tha idhebu fe entum maghfurun lekum, këtë ju sahabe që keni qenë betejë e Bedrit, 313 sahabe, këtë ju që keni qenë pjesëmarrës betejë e Bedrit, i keni mëkatet e faluna. Që të boni pesot e desat i një gjallë, desat disni, i keni të faluna. E i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Omerit radhiyallahu anhu, jo. Tha sepse ky ka qenë pjesëmarrës në Bedrin, e për Bedrelit ka thënë Allahu, shkoni se të falur në keni. Para mendo çfarë veprimi të gabuar ka bu. Çfarë veprimi të keq ka bu. Që e ka rrezikuar krejt një operacion shumë të madh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Mirë për normalisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjykoi me fakte dhe me argumente. Fakt ishte letra, edhe fakt ishte dëshmia e tij. Edhe fakt ishte e kalumja e tij, ajo që quhet sot rrethana lehtësuese në për gjykata. Sikur është dikush pa bëu asnjë vepër kriminale, kalume, me automatizëm të gjitha gjykatat tona është rrethana lehtësuese. Edhe ku kanë me gjyku për te, kanë me gjyku nëse vendosin me gjyku me dënu, me dënimin më të lehtë moshme, sepse ai kur s'ka bëu gabim, më harret. A ky jo që s'ka bëu gabim, por ka bëu shumë vepra të mëdha. Në atë kohë kur shumica e njerëzve ishin kundër muslimanëve, ky ishte me muslimanët. Që s'ka mundë kemi qenë munafikë, kemi qenë atë kohë me muslimanët. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dëshmoi me këto dy fakte. E para, dëshmia e tij, që dëshmoi Islamin dhe imanin dhe tha unë s'kam bëu, s'jam bëu murtet. Edhe e dyta, edhe normalisht kjo është shumë e madhe, se është dëshmi hyjnore, se Allahu ka thënë shkoni se të falë në keni. E si ka mundësi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dënua atë që Allahu ja ka falë? S'ka shansa. Ama paramendoni me pas ndodhë një situatë e ngjashme në rrethonat tona. Çfarë kishim bënë na? S'ka dyshim se do gjykimet tona ishin shumë ekstreme, shumë rigoroze, bile, s'kishim prit në as gjykim e as me ndëgju fal edhe dëshmitar, por e kishim marrë, e kishim vendos me vendimet tona për me ekzekutu dhe me shkatru atë njeri. Andaj, pas se ndodhi e zbiti ajeti kuranor, ku Allah o tha, ja ju ledhina amenu, la të të khidhu aduwi wa aduwa kum eulia, o ju besimtar, mos e merë një armikun tim dhe armikun tuaj për mikë. Më në tash, ti e kibo një vepër, ki mendu një shka, mirë po, kjo që ki mendu ti ka qenë gabim, edhe mos gabo, ma më përsërit mesin e besimtarve.